plani që ato kanë ndërmend, plani i Edi Ramës, është për mos transparencë. Dhe kjo i shtyu në kryetarin e komisionit, sekretarin e komisionit dhe gjithë deputetët kryesisht burra të komisionit të PS-s, që të përdornin gjithë kohës fjalëfyese, intimiduese, diskriminuese, jo vetëm ndaj kryetarit të komisionit, por ndaj gjithë deputetëve të opozitës, kryesisht grave. Ndaj këtu duhet të përmend veprimet e papranueshme, të dënueshme të zotit Petro Koçin ndaj një zonje deputete të nderuar kryetares së komisionit për shëndetësinë, zonjës Zheni Gjergji. Zoti Koçi ka përdorur një gjuhë shantazhuese, një gjuhë intimiduese ndaj kësaj zonje të nderuar. I bëj thirrje kryetares së kuvendit që të marr masa të menjëhershme ndaj zotit Petro Koçi për fyerjet që i ka bërë dje zonjës Zheni Gjergji, duke marr masa sikurse rregulloria dhe kodi etikës i përcakton. Gjithsesi, kjo nuk do na pengoj asnjë plan i Partisë Socialiste, i Edi Ramës nuk do të na pengoj që ne të vijojmë hetimin parlamentar. Unë këtu kam të gjitha shkresat që neve përsëri i kemi përgatitur, ju bëjmë dije që ne i kemi dërguar me statusin e deputetit, por në mënyrë që komisioni të ketë administrim të përgjigjeve të shkresave, ne duam që t'i dërgojmë edhe nga ana e komisionit, pra të administrohet dhe mbi bazën e këtyre provave të vijoj hetimi. Shumë shkurt dua që t'ju informoj rreth planit të ashuquajturit, planit hetimor të Partisë Socialiste. Unë këtu kam sjell kopjo.